Dëgjova të flitej italisht në klinik. Keni edhe pacient të huaj. Realisht, duke qenë që ne në treg edhe shumë dëshmëria, qoftë në aspektin e diagnozave, dhe vendosin e diagnozave, qoftë në aspektin e procedurave mjekësore, rritja gamës se këtu në procedurave diagnostikuse, futja aparaturave mjekësore, digitalizimi që ne kemi brënda në rjetë, ka bërë që të shikohet edhe kjo pjesë shumë rënsishme, sepse ne nuk kemi vetëm pacient të komunitetit të qytetit. Ajo që ka bërë vitet e fundit klinikën, ne kemi shumë një pjesë të mirë ose shumë vizitorë që vinë nga jashtë vendit. Po Por, janë të huaj që jetojnë në Durrës, apo janë ata që vinë janë për disa ditë? komunitete të ndryshme, pra nga vendet të ndryshme, të Komitetit Evropian, vendet Komitetit Evropian, që flasin gjuhë të ndryshme. Stafi është i përgatitur të përballojë gjuhën e parë e ka anglishtën dhe pastaj kuptohet që italishti është bërë si gjuhë e jonë, por pa diskutim. Të gjitha të dhënat, të gjitha vizitat, pra bëhen në gjuhën angleze. Pra nga vetë infermieret për të marrë informacionin, për të parë nevojë që kanë këto kategori pacientësh. Dhe një pjesë e mirë pacienteve janë, si thosh, banues në qytetin e Durrësit. Kryesisht janë italianë, që mund të them që zëmë vendin e parë, dhe më pas vojnë pra radhitën vendet e Komitetit Evropian, siç është Gjermania, apo Zvicra, apo pjesa e Anglisë, por që ato janë pjesë pra rezidente e qytetit. Akoma më shumë kjo shtohet, sidomos ne duke qenë që jemi qytet bregdetar, rritja e numrit është pa diskutim që është Sidomos shumë. në stinën Pra, e verës, besoj. kjo ka bërë të mundur, sepse ne kemi lidhur dhe kontrata me siguracionin ndërkombëtare, ku mund të them që gati 100% e këtyne pacienteve, e klienteve që janë jashtë vendit, ato i morin shërbimin falas pranë klinikës, pranë nëpërmjet një bashkëpunimi që ne kemi me institucionet dhe siguracionet ndërkombëtare që mbulohen nga vetë ato shpenzimet që ato bëjmë pranë klinikës Medical Care Land.